Jese rreth orës 00:30 minuta këtu në Velipoj. Ka ndodhur një ngjarje tepër e rëndë kriminale. Ngjarja ka ndodhur në ambientet e jashtme të hotelit Gocaj, ku për shkak të një konflikti me armë të çastit dhe për motive të dobta, duhet u shpjegoj që është për shkak të ndarjes së pronësisë mbi ambientet ose mbi sipërfaqet e me rërës që shfrytëzohen për vendosjen e shezlongave dhe çadrave. Si rezultat i këtij konflikti ka gjetur vdekjen kujtim Verracaku, Giovanni Gocaj, Edmond Gocaj dhe Myzerim Zeneli. Ka ngelur i plagosur Hasan Verracaku dhe Elmidin Tyli. Policia me njëherë ka marrë masat, ka ardhur në ngjarje me grup ekspertësh. Në ngjarje kanë mbërritur dhe autoritetet më të larta të drejtorisë policisë shtetit, drejtori i përgjithshëm, drejtues madhor Arti Veliu, drejtori i departamentit policisë kriminale zoti Tonin Vocaj, si dhe grupi hetimor me specialistët më të mirë që ka drejtoria vendore e policisë Shkodër. Shpresojmë që në takimin tjetër që do bëjmë bashkë do t'u japim detaje më të hollësishme lidhur me ngjarjen. Paraprakisht mund të them që ngjarja janë përfshirë më shumë se sa një armë, pra nga personet e konfliktuar të, një armë, pistolet ne e kemi sekuestruar dhe përmarim, po e këqyrim si provë materiale, nga e cila do pasaj do nëzirim element tjerë autorsinë apo personi që e ka pasur këtë. Ka patur kamera në vendin e ngjarjes ndoshta për ta zbardhur në detaje këtë dinamik? Janë sekuestruar një numër kamerash, por duhet kemi parasysh që edhe ka qenë dhe me kushtet e pamjes të kufizuar, kështu gjithsesi ekspertët tanë do punojnë edhe mbi këtë. Ka persona të shpallur kërkim apo të arrestuar për këtë ngjarje? Shumë shpejt do ketë personat shpallur kërkim, po dhe të arrestuar ndoshta. Jo ndoshta, po patjetër që do ketë personat arrestuar. Faleminderit. Mirë takosh.